Ieri شوقت الفلاحة جيمنج تي في وانا مولتي ذا صديقة يا بوي من فيديو ديام رولز اوفسر ياكم شو خلفون انتينا مسكرتي تشيك ديام علي غادي نتو رولز اوف سرفايفلز باش نديتي شو باش نديتي الشوك داري الميكروفون انتاش كان تاش بو نيسنا يو مي رابورت يا تاش بو رينا شو ماسي كي مي ريث نوفر ماسي كي مي ريث نوفر تشتو اول اول Jem për bëllë një pauzë të vogël, disa ta mishim në njëre. 3, 2, 1, ja gjem ku rikëthim tash, gjem azi qa o bati shka mu blëku ulloja. Tash më rikëthi qëtu, gjem a mu ka duke si një njëre që atje, po, kështë ka në olivinë, mu ka duke si një njëre që atje, po së posh. O, gjem a kështë punës tash se, se da ka kollë këj kjerën, e kemi mit pa kjerë. O, që alo po që tim, sa pa lidi qëre, a po që tim po, është ta uspot. Djema, nëse e nini këta, nëse e nini, nëse e nini, s'kom që bëj. O, gjujta pa, o, më gjujta pa lidi, o, të rëllan. Me lu, o, në gjithë kom jep një shëtë që dash. Kama sutra! Kama! E, në lështë, s'pas kam rëdo ikë, nejna? Jo, bo, pas. Jo, la hes, qërë? Të më nuk se ka, të më nuk se ka, oj, dhe ta shtë në duhet më shko. Po dhe asë përshë, a? E të në, e të a ka oj, a nejna? Një, këtë dhe të ka shësa. U këtë tre. U budovë. Uj, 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 a, hina. Ej, a dhe, dhe më të rebet të njëre. Më ti qitë zëjtë, ka tole me të gjire, ka tole bërë, adi të rejë me të gjire, ta thaj, krytë, që, adi mërë, që në rojë, tak, adi me të gjire, më të rejë, hajde, adi shu të rejë me të gjire, hajde, hajde, ja me bojë një pauzë dvogël dhe sa ta mishim në njërë, ose ta gjojmë, 3, 2, 1, stop, Ose jo, s'me nali, që... Gjema, për vazhdo në qështu... Për që burë? A dhe kësha posti njërët me ten gjere, që shpoj në aty... Ten gjere, shtlup kres... Se me shabora atje të vendë... Kërë më një të parë që atë tjerë në parë... Ten gjere, kërë e kërë e gote, ko këtë që kjo... A, që aty, aj, Battlegrounds, real Battlegrounds, është te për i furta... Gjema, di 13 minuta ose 14 ku me po video... Për vazhdojnë ashtë tash, për bëjnë një pauzë vogël, disa më rrimë që atje, djema se na myti. Djema që, djema kur i këthim tash, ku sa kemi në tu, a po bërë të, o që është të? Ku mërë? Da, s'ki i bume, po ki flash, o të rëllan. A dhe në zërë mërë ka lashë, në zbaj gare, ku e këtare, o të rëllan, o, jo nur. Në spodi djema, a me ne që të pusht. Edhe 61 veta, janë left, 60 veta. Pa, mu e pa këto, 58 veta. Kështë që për vazhdojna? Fëllë, nëse se nini këto ju, unë e për ni, se unë në ashtë e këmë të gjuhë, se se nini ju, nuk e nini. Ta është gjemë për vazhdojna. Aj, arë për vazhdojna gjemë. Opa, rruj, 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 shtu. Oll. He. Kujesë së pa qopu, do. Unë në lësë kënë njerës, në lu. Në lë edhe në lë mikrofonin. E në lë, mirë, hale. Hajde mas meje, këta për mas, hajde mas meje. Hajde burë se ka ishë të të shtu në si banesa të këka. Një në rrëth jemi. Kërësura e në rrëth jemi. Përëtëm. Hajde se po vi, o... Mëse merë që to, mëse merë që të kanë se palidi. Mëse merë. Jo, mëse merë, mëse merë për plumën. Lema se... Që to, në në në... Qërë mërë... Ej, që farë logë i plumën së ka i mirën. A, që, në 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 në... Së ka i mirën plumën, që farë logë i. Aj, në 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 në, mëse mirën që shtë për... Spi e mirë në në ishën.
facto ele andar bem aos tempos mesmo, passaram para lá. Se agora me abriu uma de fuck. Gema, perdona, desse drama de minutos, desse atmosfera. Atrás. Se não vou abrir para mim, passa mais minutos, é um bom vídeo. Estou a provar, deixa eu te pôr em dinheiro. Opa. Olha, Perdona. vou só lá um segundo, mas TTA? Ou nem, outro lado. namorando com a Xuxa. Pensei do meu chuzão em tu, para mim. Opa, que as coisas não lhe vêm. Ah, cheguei a uma vizinha, quero me agarrar. Trolou, quero me agarrar. Estás? Lhe-me pelo mano, esse John. Ah, marbor, passo que mora aqui. Sãs, para os 20, é. Ah, tira isto não para... Tira para me agarrar pelo uma para a Lídia, a Lídia. Tira a Gemma, se quer ser Tiger, como... tira a Coach Cray, Tiger. Ué, já se mora. Ué, tira a Moura. A Gemma tem pelo uma? Pô. Mas rei. Ia. Oh, tira a rifle, que essa mancha é mu. Yes, bitch. Passa lá. Ai, que lhe. Fugiu. Ah, que um bocado. Não consegui. Olha, essa dali. Ei, não, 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 não. Tira uma só pelo uma de passo que tem sempre que calçou. É O Birmar. E aí, para ver se do que uma do meu abvete, não, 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 não,
Mos mi hajë fare. Jo, kre, qo. Mërë se to. Qo kjo? Kërë se një kjerë, mërë shpejt. O qantën le, ma. O, mërë se qantën. Ku kjerë? Mërë se kjerë, ka një vëjta, s'me nina. Mërë se to, A, iki. Unalë. Unalë. Dëllë pikjerë, shuj. Shuj se ka ndalë pikjerë, shuj. Shuj se ka ndalë pikjerë. Ullë tëtës. Ullë tëtës. Shuj se ka ndalë pikjerë, se ta pisa. Njështu. E mëjta. Ha? E mëjta. Ale myti, ale se myti. Ale shpejt, se o ka e pështon, shpejt. E kut myti o da ujde ty. Myti o da mund është. Asë hader. Kumërëm. Aj, bërë. Po të qaj ka banë. Kumërë jam unë. O, jë da për ljohë. A, myti, që shë myti? Aj, bërë. Aj, mërë, që shë myti? Mirë të bu një burë. Ajj, më ka mytë të keqë. Ajj, parë zotë, më ka mytë të keqë. Next, ta në luj. Luj se gata jam e fitu, hëtë se s'es luj edhe mi luj, hëtë. Redi, s'o ka banë? Mirë, më se pe kancel të ashtë. Redi, disa t'jone. Ka, gje, ma pa lidhje s'ka. E mytë e një, pos ma dishti. Aj, ti kilëca i pata, ti kilëca. Ti ka shika i pata për para me mytë. Aj, që e këko këtu. A, ta ku këtë sot e këka. Këtë sot. A, gjem që të ishe e këmë bukra. A, së dhe shkjoj paska. Seksi. O, ta i hagu mytë, apo? Kënë? O, gje, e, apo del me mu, apo për një kafe. Mërë dhe su, mërë dhe falin dhe. Dajnë, dung, dang, ting, dang. O, që këtë këkaj furt, a? Kush? E, hajtë tash për filloj, hina. A, sërci Battlegrounds, se luj shumë Battlegrounds në atluen tjetër. Girls of Survival senti që dy javë s'kom lirë duket Girls of Survival, që dy javë s'kom lirë duket. Mos këtë se kur të qëtë ato, dhe ishtë atë famone.
Mishënë në 20 vjetë, në arë pjanë. Këtë? Ate të që kjo farë shpija që kjo së vashë? E, të që kjo shpija që poshtë. Po dhe? Ej, qërë? Të që kjo shtu? Jo se tjesë se kom është kajtë e mushtë me bomba. Rështu. A, më shërdoj që kjo gjema. Më shërdoj gjem që kjo. Hadi të shalla. O, shim, ka shërdu që jo. Fuck, Jesus Christ. Rështu se ka armë. No, dhe më shi. O, full armë, ka që nina. Së po tam të ja, së të të. O, oh, shë gjema, së muna me hyp. O, oh, fuck, së muna me hyp. Gjema me bëjni pa uzë vogël disa së mysë, nëse e mysë në ato. 3, 2, 1, stop. Ja gjem kur i këthim të ashtë, po të ashtë dhërë me nalë video në gjem, falim dhe si në këshu këtë video, më sara me bo like, share, comment, subscribe, edhe shim klipin e ardhëm, po që keni kalani mirë. Tung, tung. Tung, tung.